Unë du me thonë një histori të ditëve të fundit. Ka qenë një telefonat pa rreshtur, mbi 3-40 herë kanë thirrë, du me pa Halilin. Ja caktojshim terminin me ardhë në Suharek, sun vinë Suharek. Edhe u dakordum për mu taku në Prishtinë, nga zëri e dishim se është një nonë plak, edhe sprovume nga jeta. Shkum edhe takum. Veç une kam met pa fjallë. Më shtërën qeth trupin nga fjallë që kam dëgju nga kjo nonë. Halil, ti e qarja jem. Halil, ka marrë me ta dhonë jetën ty. Halil, organet e trupit tem, ti din çka bën me to. Du ta jap veshk e më shkrije gjitha organet e trupit tem, veç që t'mi djemë selamet. Qanë të plaka, kurse mu sill të vendi, ku isha. Nana për e vlad. Ju kanë ngushtu fëmijëve punët, mos po ma myt vetën ai njoni, një mëm Halil. Merre trupin tim, ti po një doktore, ti po një spitale, thuju kujt ju hin punë organet e trupit tim, jepja u, edhe zemrën. Unë ti mbylli syt, po ti mbylli, ta di që fëmijët nuk e kanë qatë ngushtim gjokës. Kjo prindi o njerëz, e i lumi Zot, na ka mësu me në librin e ti, edhe mos ju thuj as fjallën uf. Edhe mos i rrim rëlt prindit, sa het flasish me ta, busqesh, edhe zgjidhi fjallët kur je para tyne. Haku i babës edhe i nanës është i ronë. Kur nuk ju dalim haku. Edhe nëse neve i përcjellim për botën tjetër, prap jemi në hak tyne. I dashmi Zotit na ka mësu që haku i prindit mbaron kur të vorrosësh ti. Ti kur të vorrosësh. Jo kur ti vorros ata. Edhe pas varrimit të tyre të jenë hak tyne. Zotin e falë.